fitore e shkëlqyer e djemve të detit në fushën e Apollonis në Fier. Ekipi i Apollonis është një nga ekipet më të mira të Superligës. Ka mundur ekipe si Tirana dhe Shkodra. Është mundur me vetëm 3 pikë nga Beslidhja e Lezhës dhe dje u mund nga djemët e detit me rezultatin 78-64 në javën e 7 të Superligës. Në këtë ndeshje, spikati loja e kapitenit e ekipit, Kristi Gorea, me 18 pikë të shënuara, Powell me 18 pikë, njëkohësisht për të lavdëruar ishte edhe loja e Morton, emri më i ri në ekip, i cili dha një kontribut të mirë në fitore. Ekipi i Teutës, përfaqësuesi i qytetarisë dursake, po performon me dinjitet në Superligë dhe së shpejti në Ligën Kombëtare Shqipëri-Kosovë. Adrianet Televizion i uron suksese ekipit të Teutës dhe tifozërisë dursake, të cilën e fton sipas traditës në përballjen e rallës. Fitoria e djemve të detit është përshëndetur edhe në rrjetet sociale, ku mesazhe të shumta kanë inauguruar djemt e ekipit për rezultatin e arritur.